Faleminderit zonja në kryetare. Pyetja ime do ishte drejt për drejt për ju dhe gjithë majorancën. Kemi 2 vjet që jemi këtu në këtë parlament edhe me gjeni një rast të vetëm që të keni dhënë të drejt opozitës për çfarë do lloj kërkese procedurale të thjesht, qoftë edhe për një votim të thjesht procedural që të keni dhënë të drejt opozitës. Ju keni 2 vite si majorancë, të cilët përdorni forcën e kartonave vetëm e vetëm për plotësuar gjithçka që ju keni në mendje dhe për plotësuar gjithçka çfarë i takojnë klientëve tuaj pranë qeverisë. Zonja në kryetare e kuvendit. A ka ose çfarë mund të ndodhë ose çfarë duhet të ndodhë më shumë në këtë vend se sa rasti i fundit i inceneratorëve, i cili ju i keni qeshur, tallur, intimiduar, e fyer të gjithë opozitën, nga i pari deri tek i fundit, për gjatë tyre 2 apo 3 viteve, kur ka denoncuar me prova, me fakte, përsa i përket inceneratorëve. Po ju them që problemi inceneratorëve nuk është thjesht problemi i Arben Ahmetajt, thjesht i përfitues si Arben Ahmetajt. Problemi inceneratorëve është një skem e pastër korruptive, financuese e qeverisë, e partisë të pushtet, e partisë socialiste, për të mbajtur pushtetin. Pra, ideatori, i skenusi, edhe njëriu i cili ka ngritur të skem, sigurisht ishte mentori, ose njëriu i cili kishte mendjen e pret Arben Ahmetajt si ministri financave, i cili pregatit të skem të përgjishme për saj përket inceneratorëve. Dhe pse ndodhi kjo? Ndodhi sepse ju e keni shumë të qartë që të mbash pushtetin do duhet të kesh para për të bler votët e të varfëre, atyre të cilët ka nevoj për para dhe cilit ju e futët dhejnë e votën nga 50 euro e këtë një quarën e 500 euro. Së dyti, i përdojnë të parat të inceneratorëve të cilit finansojnë dhe finansojnë mediat të cilit janë të pavarur për të mbyllur gojen që ato media mos flasin. Së treti, ju e keni shumë të qartë që do të mbylli gojen dhe opozitës, të bleni edhe njës të opozitës, madi të bleni edhe drejtus të opozitës, vetëm e vetëm për mos folur për denoncuar skandalet. Pra kjo skem e pasër inceneratorëve e korrupsionit është i qartë si dritën e diellit. Pyetja është drejt për drejt për gjithë deputetët e qakut Elbasanit. Unë si deputeti qakut Elbasanit, po ju them, sfidoj ju, qeverin, majorancën, nëse inceneratori i Elbasanit punon, mbas datës 14 maj, jap dorëheqjen. Punoj vetëm 2 javë para 14 majit, sepse për të hedhur si hyj syve gjithë shqiptarëve, gjithë votuesve, sepse u bën mal plehet në Elbasan dhe nuk punon inceneratori e Elbasanit. Të njëjtën gjë ndodh edhe në Fier që nuk ka përfunduar apo në Tiranë. Zonja në kryetare e kuvendit, pyetja ime është drejt për drejt për ju dhe gjithë majorancën. A vlen kjo serë serë me plasmas tek inceneratori i Tiranës 310.000 euro i financuar nga AGBR-ja? Plasmas as 31.000 euro nuk vlen. Pra 310.000 euro të financuar të inceneratori Tiranës për një serë plasmasi e cila edhe nuk funksionon sot. Këto janë të vërtetat të cilët ju nuk e lejoni dhe nuk lejoni procedurën për të ardhur këtu për të dhënë shpjegime kryeministit. Dakor, mos vi kryeministi, na thoni kush është personi ose grupi personave të tjerë të cilët mund të aprovajsoj kryeministin të japi shpjegime për ikjen dhe arratisjen e Arben Ahmetajt. Arben Ahmetajt u të regu burë i zjuar dhe ka bëjë gjërë më të meqme që se bënë tjerët. Që iku, sepse a i është merë juaj edhe në gjumë tani, sepse a i di gjitha gjërat. Dhe do vi ora, dita, që a i do të tregoj dhe do të rënsoj një nga i. Dhe si që nëllë që mbas 2 vjetës, 3 vjetës, janë në përpare drejtësisë dhe janë në burgë personën caktuar, a jo di do vi, mund të kaloni një vit, 2 vjetë, 3 vjetë, 5 vjetë. Por jam i bindur 1000% që gjithë do japin llogari kush ka futur duart tek inceneratorët. Dhe kjo ka përndodhur pa diskutim.